Monti Kesh dhe Deti I Trazuar kanë bërë që të pezullohet transporti detar midis Shqipërisë dhe Italisë. Burimet nga agjencitë detare bëjnë me dije se gjatë natës pritet që Moti të përkecohet në Detin Adriatik. Për këtë arsye, janë anulluar tragjetet e linjës Durrës-Bari dhe Anas-Jeltas. Mbrëmjen e sotme, tragjetet e planifikuar për të udhëtuar drejt shtetit Shqinj do të qëndrojnë të ankoruar në port. Po kështu, nga porti italian, bëhet me dije se dy tragjetet që do të nisëshin mbrëmjen e sotme drejt Durrësit nuk do të lundrojnë. Sipas parashikimeve, gjatë natës, forca e detit pritet të arrijë deri në 9 ballë, ndërsa shpejtësia e erës mbi 70 km/h.